Pranvera nuk godzon të jetë njëjtë si vjeshta, sepse në të kundërtën liga e parë thërret. Për këtë arsye, Prishtina po tenton të bëjë një afat të bujshëm kalimtar, dhe të mërkurën ka prezentuar 5 transferime të reja. Klubi Bardhëkaltër ka marrë në gjirin e ti Taulan Dajakun nga Drenica, Granit Kolshin nga Feronikeli, Liridon Ametin nga Vushtria, Gentrit Dumanin nga Fush Kosova dhe Leonat Vitin nga Keku. Konferencën për shtypë cila zë një interesim të jashtëzakonshëm të medjave e nisi drejtori i klubit Sokol Krasniqi. Pesë lojtarë të rinj, të cilët që sot e tutje do të jenë pjesë e klubit më me fazë dhe më renome në historinë e Kosovës, të mund të së Prishtinës. Ta janë Taulan Dajaku, Granit Kolçi, Liridon Ahmeti, Leonat Vitia dhe Gentrit Dumani. Fantazinë shfrenoi nën kryetaria Fremu Qiqi, i cili vazhdon të besoj në titullin kampion, ani pse Prishtina është në zonën e barazhit. Ambicet e Prishtinës ndoshta për dikon janë absurde, po që nga këtu prapë e potencoj që Prishtina lufton për titull kampioni. Ditëve në vazhdim do të kemi edhe përfosime tjera, edhe ma bombastike se këtu që përshenë e sot, do t'jeni jashtë Kosovës, do shtë edhe mbranda për mbranda Kosovës në e futbolisti cili është dëshmu në rajon. Sigurisht, ideja nën kryetarit për titull u përfra edhe nga ardhje të reja në shtëpinë Bardhëkaltër. Në ajo që tha nën kryetarit, nëse ne arrimi pas një fillim të mirë kampionatit në 5-6 fitore, nëse me rekqyrë tabelen sot, realisht i bjenë që mund është me u. Nëse fillojmë të vim një sërit për fitore që zonë ndeshe, mendoj që nuk do tjetë shumë shtirë të bëmi kampion. Nëse që kena mi arrit objektiva të trenerit dhe të kryesit cilat i kemi për para vetës. Prurjet e shumë të brenda një kohë të shkurtër janë të rrezikshme, dhe këto e di shumë mirë edhe trajneri Sami Sermaxhaj. Nuk është bashkë lehtë të komponohen dhe donë kohën e vetë, mirë por ne kemi pas nevojë për rritje konkurences edhe për përforcime, me qëllim që ngrisim nivelin edhe të përforcojmë më intensivisht se sa në sezonin vjetor. Gjithsesi, koha është treguesi më i mirë dhe këtë e dinë të gjithë. Koha i ka treguar Prishtinës që 8 prej 9 ardhjeve në janarin 2015 kanë qenë të dështuara. Dhe koha i ka treguar po ashtu Prishtinës që premtimi për titullin e 7 pas lufte në edicionin 2015-16 po del të jetë i dështuar. 2016-a do të jetë një vit sfidues për klubin më të madh në vend. E sa do të ketë ai kësaj radhe rival apo ala atë kohën, mbetet të shihet.